Po çfarë pritet të ndodhë në këto momente, pasi ky ligj të hyjë në fuqi dhe se çfarë po ndodh me të tjera nisma që janë depozituar në parlament, për këtë do të flasim në vijim me Monë Studio, është ish kryetari të përndjekurve politik Nebil Çika. Zoti Çika, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjetëm. Para se të nisim të flasim për këtë, sot përkujtohet dita e çlirimit, idhëtarët e Enver Hoxhës sërish janë shfaqur sot në varrezat e dëshmorëve të kombit. Se nuk janë shfaqur vetëm idhëtarët e Enver Hoxhës, janë shfaqur edhe shteti shqiptar, edhe me të gjitha pavarësisht që s'ka qenë me fotografi të Enver Hoxhës, po vetë 29 nëndorin, aty është një ditë e zezë, një ditë e pushtimit komunist të Shqipërisë. Pra është një zvendësimi, një pushtimi nazist me një pushtim komunist. Sot në mëngjes unë kam postuar tek faqja ime në Facebook një kartolin të postës amerikane, pra të Shtetet Bashkuara të Amerikës, në 18 nëntor 1943. Është një kart postal, një kartolin që ata e nxirrnin hap pas hapi kur çliroheshin në vendin në mbështetje të luftës kundër nazizmit. Edhe post ajo shkruan 18 nëntor 1944, Tirana, kryeqyteti shqiptarëve, u shqirua nga partizanët jugosllav. Është një foto e Titos, edhe një flamur jugosllav dhe një flamur shqiptar. Pra qartësisht aleatët, të cilët ta u referohen se ishim në krahun, po themi, e duhur të historisë, ju e keni dëgjuar pretendimet e kryeministëve të gjithë krahut të majtë shqiptar që tani bëjnë sikur vdesin për aleatët. Aleatët amerikan kanë qenë shumë të qartë. Partizanët shqiptar ishin pjesë e forcave komuniste jugosllave. Ata e dinin, kishin të dërguarët e tyre në shtab të përgjithshëm, gjithandej bashkë me emisarët jugosllav, ishin edhe anglezët dhe amerikanët, dhe e dinin nga vinin urdhrat, cilat ishin, ç'a qëllim kishte ushtria shqiptare, pjesë e kujt ishte. Qartësisht ata ishin pjesë e forcave komuniste jugosllave dhe komandanti Qetitu, ose me foto Titos. Tani po flasim se gjithmonë po përmendin amerikanët. Amerikanët thonë që Tirana dhe Shqipëria u shqirua nga partizanët jugosllav. Pra, forca e ushtrisë shqiptare, ajo forcë që quhet shërimtare, por në fakt ishte pushtuese, ishte pjesë e jugosllave. Dhe themi që është në mënyrë të veçantë shumica e shqiptarëve, sidomos ata që nuk janë komunistë, në mënyrë të veçantë ata që janë antikomunistë, thonë që kjo 29 nëndori ishte dita e pushtimit komunist Shqipërisë, pra zvendësimi nga një pushtim nazist, një pushtim komunist më i egër, edhe me më shumë viktima se sa. Rëndësin, po edhe sakrificën atyre që vërtet, kishte edhe nga ata që luftuan me vërtet, nuk po flasim, nuk po flasim për viktimat. Problemi është datat e simbolika, dakord, janë vrarë, ka pas luftra në, njerëzit kanë bindje të ndryshme, për shumë sot për shkak të, po themi, të fesë, njerëzit janë besimtarve në vritën në Siri, po kjo duke të thotë që është luftë e drejtë. Ata në bëndin atyre kanë luftë drejtë. Ose kemi pas më para nëse të ndodhë që janë pjesë e dëshmorëve tanë, ata që vajtën luftuan në Spanjë. Që vrisnin popullin spanjol që nuk ishte komunist, digjin të gjalla murgeshat në për... Bërën krimet të mëdhane, lufta komuniste në Spanjë ka bërë krimet të mërshë. Sigurisht edhe fashistët, pjesa tjetër, por këta shqiptarët dhe gjithë bota që vajtën atje kanë mbrar njerëz. Ata në bindjen e tyre ishin që komunizmi duhet të merret pushteti me forcë, se bindja komuniste ishte. Bindja e tyre është, unisën me qëllim që të bënin krime apo jo. Për çka këta ka një falsifikim të madh të gjithë luftës, në qëllim, në fakte, në gjë, ne pretendojmë për 28.000 dëshmorë, por koqë ishin 3.700. Ka mashtrime të mëdha. Po 29-a në thelb qytetërim të 29-a përveç këtyre të pushtimit ka dhe një simbolik të bashkimit të Jugosllavisë. Pra, tre data të rëndësishme të Jugosllavisë, viti i parë, viti 1944 dhe 45-a, është festuar 28-a si çlirim edhe nga vetë komunistë. Po çfarë ndodhi? Në 29 nëndor të 43-shit, Këshilli Nacional Çlirimtar Jugosllav, kështu quhej, vendosi bazat e shtetit komunist Jugosllav. Në 29 nëndor të 44-s, komunistët Jugosllav dhe nacionalistët vendosën të sillin regjensën, pra mbretërinë. Një vit më vonë, në 45-ën, që ndryshon edhe data jonë pastaj, komunistët Jugoslav, pra parlamenti komunist Jugoslav, abrogoi monarkinë, apo e rëzoi, nuk e njohu, dhe krijoi shtetin komunist Jugoslav. Në këtë moment ndryshon edhe data në Shqipëri, bëhet 29 si pas Jugoslavit, dhe ne kemi pas disa përpjekje të komunistëve shqiptar për të bashkuar Shqipërinë me Jugoslavinë, një federat Jugoslave, Republika e 7, dhe e dimët pur, pra të gjitha këto data që ne festojmë sot u bën në funksion të bashkimit me Jugosllavinë, jo të të mirës së kombit edhe të popullit shqiptar. Kjo është edhe të majtës shqiptare. Sigurisht ata që janë vrarë nuk po thot njëri për dëshmorët. Dëshmorët i festojnë ti këtë ditën tënde kombëtare, 28 nëntor.
shkote dëshmorët dhe kapi dëshmorët që nga koha e Skënderbeut aku mbahet më, edhe deri sot se kemi dëshmorët e sot që na vriten ushtarën për ku janë ushtarët tan, për atë. Pra të gjithë dëshmorët edhe kur ti feston numrin selektiv vetëm dëshmorët komunist. Themi tani ne kemi një se edhe këta shumica janë këta dëshmorët, shumica janë vrarë në luftë civile. Një pjesë e madhe është vrarë në Jugosllavi për shtypjen e Kosovës. Jo për shtypjen, po për pushtimin e Kosovës. Kundër forcave nacionaliste në Kosovë dhe u adorzuan në Jugosllavë. Ne e dim që këta kanë marrë pjesë në masakrën e Tivarit. Vrarë 5000 ca kosovar, u adorzuan te partizanët shqiptar se ishin me flamur shqiptar. Këta ju haçuan Jugosllavë, ata i pushkatuan Tivar, masakrë i vrarë. Është e vërtetuar kjo tani. Një pjesë e mirë kanë shkuar deri në Visegrad, kanë vdekur nga të ftohtit dhe nga mori kuq se ishin të veshur shumë keq, të leckosur, një ushtri pashqipozuke më shumë sa ushtria e rregullt. Pra, po ti marrësh edhe se si janë vrarë, mënyrë se sigurisht ata janë arrestuar dhe kanë vdekur dhe e meritojnë nderin për atë sakrificë që kanë bërë, por qëllimi duhet shikosh qëllimin. Pastaj ti ke për shumë në nivelin më të lartë të komandës ne kemi vrasjen e krerëve të ballit kontar në luftë me italianët në Grohot. Që është shumë herët se sa këta. Është vari Stile Penica, komandanti i përgjithshëm që u caktuan në mukje dhe i komunistëve dhe i nacionalistëve. E caktuan vetë ta. Është vrarë në luftë me forcat italiane. Pse s'feston në datë? Pse s'i futa dhe ata, dëshmorë të dheudjer? Se ata janë vrarë drejt për drejt. Nuk ka në nivel komande që të vritet komandanti i përgjithshëm. Nuk u vra partizan me komandanti i përgjithshëm. Fshia ande nga nga malet ku nga Shermanika, nga ato nuk dilte të luftonte ndonjë. Ai doli në front, u vra në front ball për ball. Me ta, pra ka një ndarje ideologjike edhe në këtë. Dhe qartësisht që të vi ta mbyllëm të punë komunist ose e majta shqiptare është shumë e qartë. Ata e festojnë atë pavarësisht se deklarojnë dhe ne të gjithë e dimë si ditë të pushtetit komunist në Shqipëri. 21 nëntori është simbolika e ditës së pushtetit komunist në Shqipëri. Pushtet që vazhdon të zgjatet edhe pas rënies de jure të komunizit me forma nga më të ndryshmet, një nga ato është ajo që kemi edhe temën kryesore të ditës, pa, këta spionë dhe sigurimi shtetit. Po, edhe kjo historia që ndonë në Shqipëri që sa gjdo qeveri që ndryshohet, ndryshojmë edhe festat, ndryshojmë edhe mënyrën e festimit. Edhe që e ke shumë e drejta, po unë besoj që edhe po themi, e djatha, në thonjë sa PD-ja ka pas gabimet, po nuk është problem data. Domethënë, kjo vetë duhet parë në thelb. Ishte është vërtet çlirim apo s'është? Duhet në thelb. Si duhet nderuar ta njerëz? Si duhet nderuar po, shikoj, si duhet nderuar ta njerëz? Qofse ne kemi se nuk janë komunistë dëshmorët e parë të këtij vendi. Ik tek po themi, pse s'vete në Durrës te Muri Burqinak? Mbledhur gjithse me që dëshmori pse s'vete tek njëri që është vrarë se ka pas luftra edhe çlirimi po themi i Vlorës, është lufta me grekët, është lufta me serbët, edhe me Sokolit. Se edhe ai heroësh, po zgjedh pikrisht ai ideologjikët, ta, ky është problemi. Edhe këta te këta ideologjikët vën, këtu te kjo, atje vetëm që kanë sherr për datën 20 atë që besoj që nuk është thelbi. Data është shumë e rëndësishme, ata thash simbolikën, por nuk është data problemi. Është çfarë prodhoi ky çlirim në thonjza. Ky prodhoi një diktaturë 45 vjeçare me viktima shumë të mëdha dhe pasoja shumë të mëdha se sa pushtimi nazist dhe fashist. Po ti marrësh ato që ne humbëm si kombe dhe si popull. Dalim pak tek çështja e dosjeve. Tashmë pritet, besoj nesër është ditë pune që të botohet në fitoren zyrtare dhe çfarë ndodh më pas? Çfarë interesi ka deri tani? Unë të falenderoj shumë për interesin që ju si televizion keni treguar, kam qenë disa herë që e kemi parë dhe është, besoj që është një nga, e kemi thënë është një nga aktet, ose akti më i madh antikomunist, ose i dekomunistizimit, mos përdorim antikomunist, që është bërë Shqipërisë. Besoj që nga nesër çdo qytetar shqiptar në veçantë mediat, se ne kemi detyrën e gazetarët, kryesisht që ta informojmë publikun, është brenda misionit tonë, kemi mundësi për çdo personalitet, për çdo njerëz, për çdo ngjarje të marrim pa kufizim. Vetëm me një kusht, ti mos ta keq interpretoj, mos ta përdorim. Pra, nëse kemi një dosje, ta shpjegoj se ka pas shumë abuzim te kjo. Do ta japësh të plot, jo do marrësh pjesa atje ta shkputësh edhe këtë. Pra, do ta japësh informacionin, po. Do japësh të plot, atë informacion japësh të plot. Jo të marrësh kput fjalë atje njërin shuaj e tjetrin lere e ke parasysh. Ky është kushti që ka bën ligj. Pra, nëse merr edhe një si individ, je mund ta nxjerrë në Facebook, nuk mund ta keq përdoroj ose ta shpërdoroj në kuptimin aty. Se ndodh që shkëputin pasazhe gjëra edhe për qëllim, ta përdorosh për qëllim të informimit publik. Jo ta marrun dhe tani ti vetë ati shikoje këtu do ta nxjerrë të. Se kish keq përdorimi. Ke po nxjerrje se ti si gazetar detyrim ke. Po dhe ta fshehesh besoj unë që është një keq përdorim. Po e pe duhet ta nxjerrë. Dhe besoj që
Që tani, pas informacionit që kam unë në pritje të ligjit, autoriteti është vënë në një siklet të madh, për shkak të, personelit kufizuar deri tani, kam me mira, domethënë nga gjithë Shqipëria, kërkesa për të hapur dosjet. Unë falenderoj dhe mediat që e bën debat publik të, shumë e rëndësishme, me përgjegjësi shumë të madhe, po thua gjithë shtypi shqiptar, mediat, ju në mënyrë të veçantë, u morët me këtë çështje shumë të rëndësishme për Shqipërinë. Tani kërkojnë dosjen e vet apo dosjen e tjetrit? Të tyre një herë të parë, po edhe të tjerëve. Po, po se kërko, ne, shqiptarë di që merren me punë të tjetër. Po kërkove tënden, unë para, timen e kisha kërkuar, me kisha marrë që në fillim se më duhej pastërtia e figurës. Që kur u hapa autoriteti. Këto ditë, pa mora dosjen e Timetit aty. Edhe, edhe vetë u trondita nga ajo që mendon të sigurimi për babajin tim, do më dhërë një gjithë të mereshme. Kërë jo, a i akuzoj ose ndiqej nga tre dek të punëve të vërnëshme, Saranda, Vlora dhe Gjirokastra, dy drejtori të sigurimi shtetit, se akuzoj ose dyshonin këta, apo kishin, që ishte si pun shefin ndërlisi me shërbimin grek, shërbimin sekret grek në atë. Edhe do vinte në ndesja dikun mes borshit dhe imarës, se po ta them për kuriositet. Po, jo, është interesante. Atje edhe do vinte një ndesë e tëra ne që të merë të jepte informacione babaj dhe ata të jepnin pastaj se çfarë. Me ndesë do ja sjellë informacione. Në ndesë, po se nuk e konceve shiko, zora një nga dosja atje që sigurimi është ignorancë plus ligësi dhe bëhet një gjë shumë e poshtë. Shtëpia jon nga 71-shi dhe ishte e rrethuar nat për nat dhe raportoi çdo njeri që hynte dhe dilte në shtëpi. Letrat, korrespondenca e babait kontrolloj. Në qoftë se do dilte nga fshati, do ikte do ta ndiqte o një dy agjent, se në fillim kishte qenë me dy bashkëpunëtor, pastaj me dy agjent, gati për t'u arrestuar, nga 80-a në 90, në çdo moment. Merrej kryetari në nivele të larta atje. Thoshte në qoftë se nuk e shoqëron, po themi do ikte në Vlorë, në Tiranë, punë atje, ku i kishte, do, do ta shoqëroj vet operativi sigurimi. Pra një ruajtje 100% me atje, angazhuar 10-ra agjenca me emra sa janë me pseudonime, do t'i marr tarifë, s'i kam ato pseudonime, janë 10. Të çuditshme akuza të tmerrshme që shikoj spionazhi. Spionazhi ishte për pushkatim, po të kapin. Çfarë punë bënte babai? Që ishte kaq i rrezikshëm. I mat kishte qenë arsimtar, ishte arrestuar në vitin 1949, në 50-ën ishte dënuar për tentim arratisje dhe agitacione propagandë kundër pushtetit VE, grupi strukturuar kundër pushtetit për përmysjen e pushtetit popullor. Rreth 30 e ca veta, kryesisht arsimtar, ekonomist, pra gjithë elita intelektuale e Sandës u bë pothuaj në një grup të madh dhe oficera kishte të ushtrisë, vetë të degës punë të vendshme. Nuk kishin ndërmend të ikrin, keni unë ndërmend të ikrin, keni. Ju them që si bënin atë lidhje që mund të ishte kishin bër muhabete, kishin bër muhabete arrestimi. Tani kjo vinte në 71-shin. Babai im është liruar në 63-shin nga burgu. Ka bërë 13 vjet burg, u dënua në fillim me pushkatim, pastaj burgu më pastaj me 16 vjet burg siç uleshin ato. Edhe kishte dalë nga burgu, po këta thoshin që tani në 71-shin çfarë gjë çështje tjetër, që pritet të vinë këtë informacion jep të kundër zbulimi nga jashtë. Që ligjet mëshme. Po themu marr dy drejtori të Tiranës, dy drejtori të rëndësishme, drejtoria 3 e 4 të marrë me dosje. Që një gjetë, e gjitha sa jesë, kuptohet, do të them një gjithë, baba im, ne jemi nga një familje shumë nacionalistë. Jam i vrarë për komin, për Shqipërinë në mënyrë të veçantë me grekët, se jam i në kufirin me greqinë. Do më ka disa të arestuar, të pushkatuar, do më dhe për them një për familje së tonë, në 14-ën, borsh që ka bërë një rezistencë shumë të fortë, borsh që e fshati im, dhe është vrarë vetëm një, u doj fshati, nuk e ashtudot se jardën me anije e bombarduan, se duke qenë brek detit, është vrarë vetëm një, nga dhe kishë nga familje onë, Fejzo Qika, është vrarë në luftë me grekët, dhe babaj tim po të jepje, fati që nuk e qoj, po të jepje alternativë, do zgjithë është sigurimin, apo zbulimin grek, jam i sigur 100% do zgjithë e sigurimin. Se do zgjithë e shqiptare, ku kultimin me dhe. Këta akuzonin, nani shefi e ka edhe në, interesante se këte e ka edhe në dënimin e parë. Po e bukra është, dhe dhe dhe, e tu si babajt ishte minoritar grek, një basit mika nga Dropulli. Dhe në pyetje nuk i thoshte pse do të vesh në Greqi, po pse nuk do ti të vesh në Greqi. Se dilin nga një babaj dhe prapa i e dënoj babajin si agent të mundshëm grek. Pra një minoritar grek dënon një nacionalist shqiptar për spionazh grek. Ky ishte në fakt sigurimi e sa dhe. Pa ata qëllimisht, unë besoj që ka pas njerës që e kanë ditë që kjo nuk që e vërtet. Por donin të akuzonin për të me qëllim që të pushkatonin.
që ndjekur gjithë grupin që dënuar atje, një gjë e madhe, po potorim ajo se ajo është shumë atje, shkon gjatë edhe na heq atë qëllimin e emisionit. Po, ata që pjesë dosjesh se këtë do gjenë, dhe ata që shkojnë të gjenë këtë dosje, persona që e kishin spionuar, apo që kishte, apo thjesht i kishin sajuar? Jo, jo, ka kishin kështu për shumë këtje. A kërë pas një situatë vështirë, nuk do të them të një, mu më ka vdek një motor, po themi në 17 vjeqe, edhe në atë moment dhe po bëj kështë qenë shumë i mërzitur, dhe ata raportonim, po ta them që atje, është shumë i mërzitur, shkon shpejt në shpisa, vinin njërës për në kushlim, edhe dyshojmë që mund të ketarë në ndesja dhe ka frikë kjo mosë të zbulot. Është e gjata i raporti, po të po ta them në them, të merë operativi, kryetari degës, me është njërë të rëndësish. Pastaj, pas atje që ishin njërës të njohur shumisa, babalarës edhe prindrë të shokëve të mi, të klasë edhe komshin, edhe të që ruanin shpinë, se një pjesë e madhe janë me emra, këta që janë pjesa, por për të habitur se akuzojnë gjithmonë që të spionët ose bëja nga shtresa të përndjekur për përpërit. Dëri tani nga ata që i kam zbardhur, edhe 50 veta, 50 ca veta, kam edhe një 10 që i kam e mësëdurime, nuk është asë një i përndjekur politik. Vinë nga radhët e komunistëve ose familje të asë një i vetë. Dhe prandaj kam këmurur që kjo ishë një abuzimi madhë. Tani e kam dhe me provë, se një abuzimi madhë mund të ketë, sigurisht që ka përndërtur atje, por nuk janë të përndjekurit politik. U përdorë në qofë se eke, ma mund të kemi diskutuar dhe bashkë, u përdorë për të blokuar ligjin që do lëndojmë të përndjekurit politik. Jo, për kundra zi letëson, edhe unë këthem sot kam bërë gabim që se kam marrë dosje shumë para, se më kanë ndryshuar shumë qëndrime, për vetëm për njerës të veçantë, që i respektoja, i ftoja, mund të pija kafe me ta, po edhe për mënyrën se si ka funksionuar sigurimi shtetë. Pra sa organizat kriminale, ishte kja aneks kriminal, kjo hanxhar i Partisë Punës Shqipërisë, i diktaturës komunistë. Tani mund të shkosh dhe të kërkosh dosjen, por ka edhe një shqetësim tjetër, që ata mund të postaj apin dosjen, të të kryojnë probleme, të këtë duan, këtë duan. Këtë dy ligje që e garantojnë atë dhe ti i bunë kalzim penal pasaj. Ke ligjin për informimin publik, se qa dhe ligjë ka dhe, qa ka ndodhur me këto dosje? Ta e pare janë deklasifikuar gjitha, se është neni, nuk kam, nuk mund thote i që ka sekret. Me e madhja le tjetët, përveç kanë bërë një ata kundur zbulin, për ata që janë jashtë, nuk ka lidhje me zbulin, që nuk janë shtetas shqiptar, që të themë atje, për ata që nuk janë shtetas shqiptar. Pra ka pas agentura, sigurimi që ndoshta i ka edhe shërbimi tani punë e tyre, që nuk janë shtetas shqiptar, dhe ti nuk mundi, nuk i kap ligji, se po si e shtetas nuk të kap ligji një mëndë. Edhe pra ta, thot, a i nuk do hape, se mund t'jene akoma aktiv. Duket normale edhe e mbrojtur, si që më kanë thënë deputetet, nga konventa ndërkomtare. Një shtetas tjetër t'is mund t'ja bështë. Po për tjetë e stot, se shkel dy ligje, para i shkel të deklasifikimit, se shkel të drejtën me informimi. Se a i shë baza e ligje, drejtën me informimin publik, që nuk ka ma asë një kufizim. Të tjerat mund t'jene, po thëmë, përveshtë të kërkosht një sot të prekuroria, pa marua e ti me ta istijep. Por në rastin që është deklasifikuar e drejta informimit të jep ti të drejtën që të kërkosht dhe në fu. Kjo se sa da e kalzon penalisht e bën shkel ligjin e. A i shkel ligjin, mund të abonoj se kanë probleme besoj, do kënë probleme shumë të vëdha me personelit. Po ata me sa di unë në budget kanë kërkuar personelit dhe ju është miratuar. Në budgetin që kaloi për vitin tjetër, shtes. Po sigurisht, unë isha vetë që mora dosje dhe pash se sa njerëz ishin atje të paradome që mbushin atome, i thash qa po ndodhë, në thërë mua kemi një bum të jashtë zakonsh. Edhe kur ta futet dhe fuqi, besoj që do jetë akoma me e madhe. Mund të shkaktoj probleme. Ju e morët vetë dosin tuaj dhe kur shikon njerëzit që kanë shkaktuar gjitha të problem në familje, ka të tjerë që i kanë quar drejt pushkatimit, mund të kryohet një konflikt, një... Për pushkat. Për hakmarje. Kjo që të themë unë për pushkat. Nuk e di që unë dhe tjera, po unë kam kjënë edhe atje, dhe pa pas marjes dosjes. E kuptaj, jo, prendaj them, do më të ndjeshmëria. Më ka ndyshua vetëm respektin, ose atë që e kisha për taj, nuk është se nuk dyshoja për një pjesë, të kryon një lojnë në verije, nuk është se të kryon në një, por shumë e rëndësishme i tave. Pse? Nuk është justifikim që unë, edhe për të përmjekurit, për pjesën që po thot atje, edhe për familjarin tënd që mund të jetë bërë, se mund të ketë familja, unë shqyrë zotit, s'kisha në një të familjen, bile ishte shumë me, se po të them, gjithë familja, edhe kushurin të parë dhe kushurat e parat babajt, ishin vënë në ndjekje të sigurimi shtetit, mos zirin në një gjë për babajnë, edhe burat e tyre, që nuk kishin lidhje, nuk kishin asë të përmjekur një pjesë atyre. Pra,
një list me afër 70 persona në dosjet babait, ishin të afër tan, në rreth kushtrimit të parë, ishin vënë në ndjekje. Edhe ata s'kishin lidhje fare, po që mund të takonin babain dhe mund të dinin një informacion. Po kjo ishte. Por ka një gjë, ti ke, se thonë ta që u detyrova, si u detyrove? U detyrove që mos të ka që bërë në burg. Thotë ai, s'do futesh burg, do spionosh tjetrin. Të mos vesh në burg ti dhe të pushkatosh tjetrin? Ç'është ky privilegj? Se privilegja da e ka pranoj, punoj për ty, po jo të vetë pushkatoj tjetëri. Unë ta kam thënë që ka pas raste, për shumë rasti poetëve të librazhit, ku e vran tjetëri një thanë firmos, e vran Gensin, atë Wilsonin dhe i thanë Gensit firmos. Tani që të falim jetën, jo tha i do vritën bashkë me vlajndim. Pra i dha jetën. Kështë është rast është shkruar në dosin, kjo është rast unikal, po ka shumë raste të. Ti tani ka marrë një burs, po themi, se ka shumë raste, edhe ne i dim dhe publike, që një që vinde nga shtreka, për të shkuar në shkollë të lartë, ka spionuar dhe, pse të veshin në shkollë lart, po po atjetër, e të qosh të tjerët pasaj në kamp, në tepelen, që të vdesin nga uria fëmijët e tjerëve, se do të veshin në shkollë lart. Po një është fakt individualist nga po në tjera. Po justifikim, nuk mund të pranosh të bashkëpunosh në krim për përfitim. E një ta gjë është. Gjithë bashkëpunëtorët të botë që dënohen për përfitim e bëjnë atë bunë. Po vrasin njerëz. Po e një ta gjë, ti falim dhe ata të nazizmi, se dhe ata për përfitim e bërë. Pse ata si falim dhe këta i falim, se e kuptoj. Mirë, tashmë në parlament janë edhe disa nisma të tjera. Ka rëndësi ky ligj që besoj do hyjë në fuqi do bëhet ky ka rëndësi i zbatueshëm aktualisht, domethënë pa këto nisma të tjera. Jo, ky ka pjesën e vet të rëndësisë. Mm-hmm. Nuk është i plot, nuk është atje ku duhet të jetë ose ku duhet dali pa këto tjera. Por të them një gjë. Tani momentalisht asu mund të fshihet. Ka pas të akuzuar, ti para se ti në ligjin në fuqi ose para se të bëj. Bërtisin jo jemi, jo si jemi tani edhe në nivele të larta. Tani sikur i kam parë. Shantazhonin njëri tjetrin. Sikur jo, po sikur u ka. Po dhe ata që akuzoheshin se në Shqipëri ka një problem as si sa ka pranuar njëri që jam spion. Pas 160.000 spion. Asnjë edhe kur i thua thotë ma kanë manipuluar ata, ma kanë bërë ata, jo po kam qenë, po s'kam spionuar ata, s'të linin pa qenë spion, jo më të ishe, të kisha firmosur të linin ata, dihet siç është sigurimi i shtetit. Problemi është i tillë që ky ligj e ka bërë atë. Don çdo njeri vetë hap. Mediat e marrin nxjerrin ja ku e ke mos gënjem më. Të paktën në moralisht ti e di sa ndikon. Folëm që para emisionit që kjo puna e korrupsionit është bërë si kështu si merit tani, është bërë si qytetar nderi kush është i korruptuar, po prapë te spioni kur i thua spion, opinioni publik reagon keq. Pra akoma nuk e ka fituar të qytetar nderi spioni sigurimit. Domethënë jemi në fazën që përçmohet nga opinioni publik, edhe besoj që për këtë arsye ka efekte, por të vim tani aty. Këta nuk kanë në nëmënd, tu nuk kanë ndërgjegje si në vëndet evropiane edhe botës që thotë unë kam qenë tani po iki, se ka ndodhur në Gjermani, ka ndodhur në shumë vëndet tjera që kanë ikur vetë, i kanë dorëzuar vetë ato, ditën që ra diktatura në Gjermani, stasi iku në shpi vetë, me spiona, me oficera, me të iku i lanë zyrët, ditën që u bashkuara muri Berlinit, pra është një ndërgjegje edhe e pjesës kriminale, e pjesës atje, ikën më e dorëzuan fare, i lanë ku ishin zyrët dhe ikën shpi. Pastaj i thirrën ta ajden, i dorëzoni detyrën se duhet bërë, po ikën, e kuptuan që ishin atje. Këtu sikën njerëz e skandërm, vazhdojnë të jenë akoma. Problemi është që ai bim të ilustracioni, që është shumë i rëndësishëm. Edhe tek dekomunistizimi që ta lidhim me këtë të 29 nënori, po me se ka dy ligje. Ilustracioni ai do të detyrojë ta në nivele të larta pa gjithmonë për shantazhin e për të se shkon ai oficeri kush e ka bërë ju bën, pastaj s'është dhe morale që nëse ka spionuar tjerët për përfitime e tjesh atje në detyra publike. Gjithë se si e një figure pa besushme, e para, se përde sa ke spionuar për një qeveri, spionon e bëj i veglet gjitha qeverive, edhe e të huajve mund bësh, besoj që duhet a ka ligjet janë 4 projekt ligje. A do kënë vullnet t'i kalojnë? Më i miri, do të toshë, më i plotë, është kjo që ka quar Partia Demokratike Zyrtare, edhe ai ka disa kufizime ai PS-s, kurse këto dy tjerat janë shablon të atij ligji që është rrëzuar një herë dhe besoj ka janë më shumë për të qenë ja jemi dhe ne këtu. Tani do t'i kalojnë kjo është dorë të majorancës Trump. Besoj që në mënyrë selektive po e bën në mënyrë selektive, pastaj është më mirë mos ta bëjnë fare, që ta bëjnë për persona të veçantë. Po e bën, por unë besoj që se duke parë dhe retorikën e Ramës edhe këto ditë të fundit, në një përplasje të fundit që bëri prapë ja përmendi ju, do më thënë, opozita përbëhet nga një bashkëpunëtori sigurimi shtetë dhe të tjerë, pra e ka
ndoshta edhe si interes të interes politik të tia të partisë ti për t'i hapur. Ai domethënë ka dëshkimin e individit, nuk është se po intereson transparenca dhe... që ti thuash një trashëgimtar i partisë punës, politik po them, partia që jepë sigurinë një komunist, nuk po bën problem moral atje. Rama nuk e ka. Si individ, si djegja i kupolën e Partisë Socialiste, atë qeverisë dhe grupë, besoj që e ka pastruar, se ka prur djeme dhe vajza që janë lindur më vonë. Domethënë, një studim që unë kam bërë vetë, të pakt mund të jenë atje që janë pjesë që mund të ishin në mosh për të rekorduar. Tani për babain e për atë, s'to mbaj përgjegjësia i pasën ligjore. Dhe mund të mbaj morale, po jo ligjore. Kështu që i ka paraprirë kësaj, largimin e Gramoz Rushit, që ishte ministri i punës i brendshëm i komunistëve të tjerë, atje futja, po themi një nga ata që i digjet, atje po themi është Fatmir Xhafa, futja të 24-të në listë, ishte një tendencë për ta hequr. Pra, mendoj që ka pas një projekt për të mbritur tu, vetë personalisht. Personalisht apo me orientim ndërkombëtar apo tjera, por gjithsesi e kemi thënë edhe një herë që Shqipëria duhet ta bëjë të pastrim. Nuk mund të futet në Bashkimin Evropian me 160.000 bashkëpunëtorë të tjerë, këtu futen edhe dëshmitarët, edhe denoncuesit. Bëhet fjalë për bashkëpunëtorë të sigurimit shtetit. Bëhet fjalë për bashkëpunëtorë. Një pjesë kanë vdekur, është për 45 vjet kjo. Një pjesë janë gjë. Pastaj denoncuesit, dëshmitarët e tjerë janë në ligj. Janë ligj për sigurinë e shtetit, po sigurisht që i kap ligji, po ata janë më publik. Se ti dëshmitari nuk ke nevojë të hapësh dosje, ka dosje gjyqësore, sa ka dalë me emër. Po ti shtosh. Po të sigurisht ligji po, ligji po, ka marrë pjesë në proces politik. Thot atje, shiko, bashkëpunëtor, oficer, punëtor të sigurimit të shtetit, bashkëpunëtor hetues, janë disa kategori. Pastaj fillon me pjesën tjetër. Agent, bashkëpunëtor, të favorizuar, dëshmitar në hetuesi edhe në gjykata. Këtu bëheshin këto gjyqet, po themi, publike, popullore, këto që denoncoheshin njerëzit, demaskoheshin para popullit dhe pastaj vendosen, o të internoj, o të dëboj, ka ndodhur në gjithë Shqipërinë, po mridhej populli kryesisht i bënde frontit demokratik, sigurimi i shtetit bash. Pra të gjithë ata që kanë marrë pjesë në këto procese politike, i parashikon ligji. Po këta është këmbullur te bashkëpunëtorët, se bashkëpunëtorët ka qitë sekret, nuk i dinin gjithë. Kurse këta, nëse unë vetë te Ministria e Drejtësisë, s'ka nevojë, marr dosjen time të dënimit ose të prindit tim, atje i kam dëshmitarët që kanë qenë në gjyq. Kam zgjerrë unë disa dëshmitarë që kanë qenë ministra në kohën e PD-s, por nuk ka qenë dëshmitar të hapur. Publik nuk është se atje. Këta janë më të sigurimit s'para i nxirin dëshmitarët, se nuk donin të digjnin. Këta që i kishin të rëndësishëm, që bën atje. Po pjesa tjetër krimi njësoj e ka bërë, dhe ai që e ka spionuar Fshehurazi, aq më keq ai që e ka spionuar apo ka dëshmuar hapur kundër dinë një gjyq politik. Pra kemi thashë, shiko, ka një pro, atje e kam thënë gjerë, është ky ligji për krimet e komunizmit në Shqipëri, i pari është bërë në 95-ën që ka funksionuar Komisioni Mezini dhe Bejani më vonë. Këta gjatë rrugës i hoqën nenet për ta dobësuar ligjin, i hoqën nenet dhe e lënë kështu. Vetëm një nen nuk e hoqën. Nen i parë, thotë, krimet e komunizmit Shqipëria njerëzit. Mbi bazën e këti, pastaj të gjitha këto tjera janë të vleshme se genocidi nuk parashkruat. 100 vjetë, 200 vjetë këndë. Pra baza e të gjithë të ligjeve që zhvillohet është pikrisht ai nen i pas vlesuar nuk kanë guxuar, apo ndoshta e kanë vlesuar, a nuk e di çka ka ndodhur, por ai ligj është atje. Mbi bazën e atij ligji që është kushtetues, që është akoma në fuqi, të gjitha këto tjera janë të vlesh. Mirë është, nuk thotë njeriu as ti persekutoj, as tu bëj ato që u bën tjerëve, po mos të jenë pjesë e administratës publike, unë këmbull që të mos jenë në media. Edhe një fjalisë e shoqë të prova, por nuk futën në lustracion. Antarët, do mirë veçan drejtusit e Partisë Punës Shqipërisë, ishte organizata me e madhe kriminale, sigurimi, jetësiat, frontit, gjitha i shërbenin pushtetit Partisë Punës, organizate palishme, pa regjistruar, që nga 21-shi dhe tani, bandit komplet, por nuk futën këtë band, drejtusit e kësaj bande kriminale. Në lustracion është punë për gjysëm ose punë që nuk do të ketë vlerën, që pritet të ketë një ligj për lustracionin, shumë i vonuar, por shumë i domosdoshëm në Shqipëri. Falenderoj shumë që ishe me ne. Unë do falenderoj.